Tone tepër optimiste të qeverisë shqiptare për modelin e mirë ekonomik i cili përballoi krizën globale, vinë në kundërshtim të plot me pritshmëritë e ekspertëve të fushës. Specialistët e ekonomisë pohojnë një zëri se vendi ynë po përjeton krizë financiare, por sipas tyre qeveria nuk po e merr seriozisht këtë krizë. Milva Ekonomi tha për kanalin 7 se vendi ynë është në krizë ekonomike dhe duhet që qeveria të marrë masat e nevojshme. Dhe në të vërtetë jeta e shqiptarëve duket se kur nuk po përmirësohet në kuptimin e prekshmërisë së krizës, menjëherë shqiptarët preken nga kriza sepse janë shumë dependent nga ardhurat që vijnë nga vendet europiane, kryesisht në vend të parë është Italia dhe Greqia. Shqipëria nuk është duke marrë seriozisht faktin e krizës. Duhet të mendohet seriozisht për këtë gjë që ne nuk mund të rrisim në mënyrë të vazhdueshme konsumin kur nuk kemi mundësi që të prodhojmë kaq shumë likuiditet. Nga ana tjetër edhe Zef Preçi pohon gjithashtu se tashmë në Shqipëri po ndihen efektet e një krize ekonomike reflektuar nga ajo e vendeve fqinje. Është kuptueshme që ekonomia shqiptare është një ekonomi që varet nga zhvillimet në vendet fqinje. Do thotë që çfarëdo lloj ngadalësim i rritjes ekonomike që ndodh atje mbartet më njëherë në ekonominë tonë kryesisht përmes paksimit të prurëve të migracionit si forma më sintetike e ndikimit të kësaj krize. Dhe në këtë kuptim nuk mendoj që Shqipëria mund të përballet me ndonjë krizë specifike. Ajo që pritet të ndodhë dhe urohet mos ndodhë është ngadalësimi i mëtejshëm i ritmeve të rritjes ekonomike. Ndërkohë ekspertët shqiptar këshillojnë qeverinë të gjejë burime të reja për financimin e ekonomisë, si nxitja e prodhimit të brendshëm bruto si dhe rritja e investimeve të huaja. Kriza e borxheve e cila përfshiu Greqinë dhe Italinë tashmë është bërë një kërcënim real edhe për vendin ton, pavarësisht deklaratave të qeverisë shqiptare për një ekonomi optimiste.